Ka gati 3 javë që ky shirit policie u bë simbol izolimi për fshatin Stubull. Ky vend që u karantinua bashk edhe me gjithë komunën e Vitis, si shkak i shfaqjes së 7 rasteve me koronavirus, tash po kërkon që të largohen barierat. Pasi që raste tjera nuk jemi të konfirmuar dhe sigurisht që e shohim të arsyeshme që mas sa i kohë të lirohet vetë izolimi gjithsesi karantinimi. Një vendim i tillë që e largon Vitin nga karantina do të mirëpritej edhe nga komunarët. Kanë kaluar që tash 17 ditë dhe nuk jemi të prekur, fatmirësisht nuk jemi të prekur nga ky virus. Ne do ta respektojmë deri me 6-tin, por me 6-tin me siguri qeveria do ta shqyrtohet dhe unë besoj se nuk ka asnjë arsye më të vazhdohet karantinizimi i këtij komunës Vitis. Në qeverinë e Kosovës konfirmojnë se javën e parë të prillit do të bëhet rishqyrtimi. Vendimi për izolimin e fshatit Stubull, të gjithë komunës së Vitis e disa vendeve të tjera do të qëndrojë në fuqi deri më datën 6 prill. Mirpo, jo më lart se më datë 3 prill, Ministria e Shëndetësisë duhet të rishqyrtojë këto vendime në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. E më pas të dërgojnë rekomandime tek qeveria e Kosovës, e cila do të vendosë nëse do t'i plotësojë apo ndryshojë ato. Nëse izolimi vazhdon, Vitia do të ketë nevojë për mbështetje shtesë krahas produkteve bazike shëndetësore. Përfshihen edhe çështja e kushtimit të dezinfektimit, klorizimit të rrugëve të cilët janë më të mëdha objekteve komunale fetare. Njësoj si për Vitin, për të ndaluar hyrjedaljet, qeveria kishte marrë vendim edhe për Klinën, Malishevën e disa fshatra në të cilët u shfaqën raste me virusin korona.